Habit mjeku, ja si ta mbani nën kontroll diabetin. Receta. Diabeti është një sëmundje serioze, ndaj kushtojini vëmendje të duhur. Ja disa këshilla praktike. Duke përcjellë nivelet e glukozës, nivelet e larta dhe ato shumë të ulëta të glukozës në gjak, të quajtura hipoglikemike, mund të jenë të dëmshme për shëndetin tuaj. Bisedoni me mjekun për atë si dhe të kontrolloni nivelin e glukozës në shtëpi. Bëni zgjedhje të shëndetshme të ushqimeve nëse doni të mbani nën kontroll diabetin. Mësoni se si ushqime të ndryshme mund të ndikojnë në nivelet tuaja të glukozës. Për rënien e peshës, zgjidhni ushqime të cilat janë të pakta në yndyrna dhe sheqer. Kërkoni ndihmë nga mjeku nëse do ju ndihmojë të planifikoni vaktet tuaja. Stërvituni më mirë. Stërvitjet ditore mund t'ju ndihmojnë të përmirësoni nivelin e glukozës në gjak te të moshuarit me diabet. Pyesni mjekun tuaj nëse do ju ndihmojë plani juaj stërvitor. Mbani shënim se si edhe përparoni në shëndetin tuaj. Është sekreti për një mbajtje nën kontroll të problemeve të diabetit.